është shumë e rëndësishme 3 vitet e para të jetës së fëmijës është shumë e rëndësishme që të jemi sa më larg përdorimit të antibiotikëve apo sëmundjeve të ndryshme që preken në këtë fazë. Dhe në momentin e daljes së dhëmbëve, fëmijët do jetë më i fuqishëm për të përballuar ndoshta ato sikletet e para që kanë shfaqja e daljes së dhëmbëve. Ky manual është, do thoya që në faqen e parë është mbështetur nga mjeku pediatër zoti Polikron Çela, i cili është një mik i të gjithë ne prindërve ndoshta, pikërisht sepse ka qenë një zgjedhje e përkryer ndoshta për të gjithë ne dhe është ka dhënë sugjerimet e tija më të mira për ushqimet për ditën. Duke qenë se përmendëm doktor Polikronin, në fakt sa rëndësi i kushton stafi i kësaj kompanie pikërisht anës mjekësore, sa është në stafin e kësaj kompanie edhe personeli mjekësor? Kompania PAB është distributori kryesor i ushqimeve plazmon për Shqipërinë dhe për Kosovën. Është një kompani e cila ndiqet vazhdimisht nga mjekët pediatër, natyrisht bën fushata të ndryshme nëpër spital, tek spitalet ginekologjike, gjithashtu tek të gjitha qendrat e shëndetësore të fëmijëve, në të gjitha farmacitë është një ushqim që gjendet nëpër të gjitha farmacitë, që do të thotë që është një ushqim që është i kontrolluar dhe një cilësi të shkëlqyer për fëmijët. Gjithashtu bën një punë seminare të vazhdueshme për të treguar rëndësinë dhe për të njohur vlerat ushqimore të këtyre produkteve, të cilat duhet të jenë patjetër në prezent në rritjen e një fëmije. Po. E rëndësishme është që të lexohet her pas here edhe përdorimi dhe përmbajtja që kanë, apo jo, pavarësisht se ato janë vërtet shumë të kontrolluara, por gjithsesi mënyra e përdorimit dhe duhet të jetë kujdesshëm ndoshta në realizohen në sasinë, për shembull në sasinë e kombinimit sepse pluhuri mund të jetë në fakt pas vitit të parë të jetës të fëmijës është pluhur në gjendje të lëngshme, ndërsa në muajt e parë është në gjendje pluhuri. Por duhet jemi të kujdesshëm në përzierjen e pluhurit me lëngun, me ujin, pasi uji duhet të jetë i ngrohtë dhe sasia nuk duhet kaluar më tepër, sepse mund të ketë nëna të cilat mendojnë që duke shtuar pak sasinë e qumshtit pluhur, duke hedhur diçka më tepër, mund të jetë bërë diçka qumshti pak më i trashë, se vlerat ushqimore janë më të mëdha. Është e rëndësishme që të jemi të kujdesshëm në konsumimin e saktë të vlerave të përcaktuara sipas moshës dhe peshës së fëmijës, pasi vetëm në këtë mënyrë nuk kemi probleme me kapstrikun apo probleme në fryrjes së zorëve apo probleme të tjera. Mirë, gjithsesi deri në çfarë moshe këshillohen ushqimet e kësaj kompanie, sepse shikoj të them të drejtën, biskotat plazmon janë të mira edhe për ne. Janë shumë të mira edhe për ne, pse jo një mëngjes me çaj do ishin të shkëlqyera, por Imbir është 7 vjeç dhe akoma i përdor biskotat plazmon dhe i dashuron në mënyrën më të tmerrshme të mundshme. Dhe një fakt tjetër, një kuriozitet, Jennifer Lopez, Jennifer Aniston, Lady Gaga dhe Miranda Kerry janë konsumatore të tmerrshme të ushqimeve plazmon, që do thotë në dietat e tyre ato përzgjedhin ushqimet plazmon, përzgjedhin frutat, këtu kemi ca fruta, është fruti i kumbullës, 4 frutat dhe nektarina, por janë mjaft fruta të tjera të cilat unë në pamundësi në fakt mjafton një e tillë edhe të na ngop dhe ne apo? Pikërisht për të konsumuar ndoshta një vakt të paradites apo të mbasdites do ishte i shkëlqyer. Janë fruta thash janë të mbyllura hermetikisht, nuk kanë absolutisht asnjë lloj konservanti, asnjë lloj ngjyrosësi dhe asnjë lloj aromatizuesi. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, përmban të gjitha vitaminat që ka një frut i zakonshëm, por e veçanta e kësaj është që rriten në oaze ekologjike, që do thotë larg pesticideve, larg baktereve, janë larg fabrikave të shumta, larg këto oaze ekologjike bëhen larg vendeve ku ka shumë transport. Pra janë kimikisht janë të pastra dhe kjo është shumë e rëndësishme për të konsumuar. Mirë, Anila, duke u kthyer pak me që jemi drejt fundit tek fëmijët, sa e vështirë është për shembull që një fëmijë i cili tashmë është mësuar me këto ushqime plazmon të kalojë në ato ushqime të përgatitura nga mamaja, nga nëna, nga prindrit. Nuk besoj që është e vështirë, pasi fëmia nëse ti arrin ta ushqesh fëmijën me këto produkte, pra kemi 1000 produkte, 1000 shije të ndryshme, gjë që do thotë që fëmia e ka pulon e ka konsumuar që në muajt e parë të jetës tij, e ka konsumuar natyrisht pul plazmon të presuar,
por shijen e pulës ai ka arritur ta njohë. Gjithashtu Dhe nuk e ka problem në një të ardhme nëse mamaja të bëj një supë me pikërisht pulë, tek perimet, me mish perimet pule. jeshile për shembull, aty ke perime mikse ku ke karotën, ke pataten, ke Brokolin bizelen, ndoshta. ke brokolin, ke lule lakrën, i ke të gjitha të miksuara. Dhe fëmia gjatë periudhës së jetës, aty ku ai fillon të bëhet vicioz apo jo, fillon të marri zakonet, mënyrën e të ushqyerit, ai tashmë ka provuar këtë shije dhe nuk është se janë problematike, nuk është se është një shije e re që ai ka vështirë ta pranojë në organizëm. Janë shije të cilat ai kanë konsumuar për rreth 3 vite, natyrisht nuk do i konsumojnë ndoshta më në formën e pures dhe mund të konsumojë në formë të gjallë, por absolutisht shijen e një dhe nuk e ka problem organizmi i tij për t'ia pranuar ndoshta këtë shije. Mirë, tashmë sollëm një pasqyrë të këtyre produkteve për të gjitha ato nëna të reja, për ato që janë në pritje, por edhe për ato që tashmë i kanë fëmijët në muajt e tyre të parë, janë këto ushqime, këto produkte të cilat vijnë vërtet shumë të kontrolluara, të shëndetshme dhe të shijshme. Edhe me një eksperiencë 111 vjeçare. 111 vjet, kompani e cila kujdeset për shëndetjen e fëmijëve në të gjithë globin. Anila, unë të falenderoj që ishe me ne. Do takohemi sërish në programet e mëngjesit, në jo vetëm kafe, për të sjellë këshillat të tjera dhe kuriozitetet të tjera për teleshikuesit. Mirë, ne të dashur miq, duke falenderuar edhe një herë specialisten e dobësimit Anila Kalleshi, do të kalojmë në një tjetër moment të programit tonë, janë pikërisht fotot e çuditshme, të cilat her pas here na argëtojnë, na sillin të qeshura dhe vërtet na bëjnë çudi.